Mos harroni një gjë. Edi Rama është një diktator autoritar, qeveris në stilin e etërve të tij. Do të më falni, e patjus mitimun e tij të djeshëm, çfarë ishte ai? Ai aty lexoi elegjinë e vetës tij. Mitimu ishte një miting funebër. De facto për atë gjitha ata që i ndjekin, ai miting shënoi fundin e partisë krimit. E një partie që u themelua në krim, e një partie që nënshtroi krimin në sistem, e një partie që vazhdon krimin në të gjitha aspektet. Ndaj edhe ata qytetarë kanë nevojë të jashtëzakonshme për mbështetjen e çdo shqiptari. Nuk duhet që slogane me protagonist opozitën e opozitës apo grupuskulla të caktuara të dekurajojnë në asnjë mënyrë. Opozita e opozitës është vegël e qeverisë, po ju garantoj që nuk është gjë tjetër vetëm si ajo miza në shpinën e kalit, si thot Deni Diderot, që beson se e tërheq karrocën, po atë karrocë e tërheqin atë uragan, e tërheq përgjegjësia dhe ndërgjegja qytetare e trive dhe qytetarëve shqiptarë.